Nuk është herë e parë që presidenti Macron përdor liberalizimin e vizave si një prej formave të kushtëzimit apo të presionit mbi Kosovën. Megjithatë, për të gjitha e kuptojmë vendmarrjen në Bashkimin Evropian e dinë se nuk ka mundësi që një shtet në mënyrë të njëanshme, një shtet antar i Bashkimit Evropian, të bëj pezullimin e një procesi vendimarrja për të cilin kërkon votat e gjitha shteteve antare dhe pastaj disa niveleve institucionale në kuadër të Bashkimit Evropian. Ju e përmendet në fillim të emisionit që për të ka votuar edhe Parlamenti Evropian, pastaj Këshilli i Ministrave të Brendshëm, e si në rastin e suspendimit apo edhe në rastin e miratimit kërkohet një vot e shteteve antare dhe në këtë rast Franca një anshëm nuk mund të bëj pezullimin e liberalizimit të vizave. Gjithashtu, ekziston një paradoks në vete në momentumin në të cilin u përmend prap çështja e liberalizimit të vizave për Kosovën, në ditët e takimit, gjithsesi në ditën e dytë, menjëherë pas takimit mbi samitin e procesit të Berlinit që u mbajt në Tiranë, në të cilin flitej për marrëveshjet e përbashkëta, pjesë të cilave është edhe një marrëveshje e lëvizjes së lirë në mes të gjashtë vendeve anëtare të Ballkanit Perëndimor, të flitet menjëherë për kufizime për Kosovën është edhe paradoksale e natyrisht edhe e tetruar.